Shqipëria është shpallur nga analistë, studiues, politolog, vendi vetëm me narkoshtet në Europë. Të gjitha këto miqtemi ndodhen në një vend ku opozita e drejtuar nga Peng Basha kaloi nga dështimi në dështim, nga humbja në humbje, gjersa përfundoi në një derivat apo fasad të narkoqeverisë. Në Tiranë qarkullon një fjalë se Edi Rama, atyre që u kërkon 20%-shin, kur i raportojnë se e quëm në këte adresë, u kthehet u thotë, po mua së më mbeti gjë se 20% i detyron të jap dhe lulit. Edhe është këte fjalë që qarkullon, e cila shpreh më smiri pazaret e turpshme që bëri kreu i opozitës, duke shkelmuar idealet tuaja të pasërta dhe ndosmrin guximin tuaj, që të gjitha për karrigën e ti dhe pasurimin e ti. Këto ditë ka deklaruar bashkë me tellallët e ti se unë i paskër kam thënë atij që nuk pyes po të vi puna për veten, nuk pyes për Partinë Demokratike. Fakti që unë jam sot midis jush dëshmon se mbi çdo gjë tjetër unë vej idealet tuaja dhe interesat tuaja. Cila është e vërtetë e kësaj bisede? E vërtetë është kjo. 2 muaj më parë më thot, dhe më thot se i ka thënë ambasadorja se në qoftë se Berisha nuk largohet nga parlamenti, do ketë këto pasoja të mërshme mbi fëmijët e tij, mbi Berishën, mbi këte, mbi atë. Unë i them Savion. Luli them, kjo beteja ime është betej për dignitet. Dhe unë, dignitetin tim, nuk e jap për asgjë në botë. Nuk ka forcë që merr mua dignitetin. Fëmijët e mi janë 100% dakord me mua në betejën time për dignitet. Partia ime, i them unë, në qoftë se pranon gënjeshtrën për të vërtet, nuk meriton të jetë parti politike. Çfarë më tha, ke të drejtë, tha, ashtu është. Pra, kjo është historiku i bisedës time, dhe si kam thënë kur, që unë nuk pyes për Partinë Demokratike. Më mirë qiri i fikur se qiri i fliqur. Pretendon se unë pas kam dosje, tani të në spak edhe fëmijët e mi, së pari duhet të them, fëmijët e mi kur njëtë e tyre nuk kanë patur asë një proces gjyqësor, asë një dosje, për asë një qeshtje. Sali Berisha kur nuk ka patur, nuk ka, dhe u qarës ju bëjt dim, me di e ju, se, Edi Rama, prej 3 vitesh, ka dërguar me dhjetra vendime qeverie në spak dhe në prokurori, që të gjitha janë kthyer sepse Sali Berisha ka zbatuar ligjin dhe vetëm ligjin. Zoti Basha, dil dhe thuaj u pak demokratëve për dosjen Niko Muzin, dosje me cilën je i përshtatshëm për qeli në Shqipëri dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. A e dini u ç'ndodhi me dosjen në apel? Ja u tregoj unë, me urdhër të Edi Ramës dhe porosi direkte të transmetuar nga agaci i ti, prokurori dosjen Muzin, ku Lul Basha akuzoi për larje parash, nuk e qoj në gjukatën e lartë dhe i skadoja fati. Thuju pak shqiptarve Lul, kush ta bëri këtë ndërë? Pse Edi Rama ta bëri ty këtë ndërë me dosjen tande? Po t'ishe i pastër, dosja shkon të atje dhe mirje pastërtie pa fajsi nga gjukate e lartë.